Problemet në lagjet dhe bllogjet e banimit në qytet janë të shumta, por në zonën e Çolës dhe pikërisht në lagjen Qeribaderi, përpos mungesës së infrastrukturës, këndeve të lojrave dhe hapësirave të qelbërta, probleme këto që ndeshen kudo në Vlorë, është i pranishëm edhe një tjetër problem po kaq i madh, kanali ujërave të zeza, i cili ndodhet përkra pallateve. Edhe pse diçka absurde, ky kanal i hapur është vetëm 2 metër larg pallateve dhe ambientit se ku luajnë fëmijët. Në këtë zonë nuk mund të rish më shumë se 30 minuta për shkak të erës së keqe që vjen nga ky kanal i hapur, e jo më pastaj të jetosh në këtë zonë ku banorët nuk guxojnë as të hapin dritaret. Fëmijët e vegjël thonë se nuk kanë se ku të luajnë, pasi jo vetëm që vin erë keqe, por ka patur shumë raste kur ju ka rënë topi ose kanë rënë vet në kanal. Më thuaj ku luani jo? Ne luajmë në këtë kushëm, këtu na bie topi në kanal. Vem për ta marr, po bëhemi edhe pis. Zyrojmë dot erën e kanalit, ndaqë as dritaret nuk i lëmë dot hapur. Edhe vinë shumë erë keqe në kanal. Edhe këtu ne bien vritemi, na bie dhe topi brenda në kanal. Se marrim do topin në kanal. Lutemi që se mund të na bëni një fushëtare ku ne të luajmë. Tu të më thuaj për kanalin? Po. Oh. Problem, ka rënë ndonjëherë topi? Problem. Na ka rënë disa. Po, dje na ra 3 herë. E si apo? Morëm një kallëm, edhe kapëm me shtytë mande. U bën pis na duart. Po në shtëpi ndihet erë keqe? Po, ndihet shumë. Nuk guxojmë dot të hapim pencerat. Sapim dot dritaret. Luajmë te kjo fushë topin e na bie në kanal, nuk luajmë dot. Dhe dje në ra në kanal. Drejtare si japim do të se vine rekeshe. Duam që kjo fush të regullet sa më shpejt. Të mbyllet edhe kanali. Kanali të bëhet me barë. Mbulimi i këti kanali, që është një burim i hapur i sëmundjeve infektive, është emergjencë për këtë zonë. Ashtu si që kanë bërë disa persona individualisht që kanë mbyllur një pjesë të kanalit, institucionet e qytetit duhet të ndërhyjnë edhe në pjesën tjetër, pasi është pa tolerueshme që një zonë e gjithë të jetojë në këtë gjendje dhe të rrezikohet çdo ditë nga sëmundjet infektive.